Mirë, përmendëm që do shkojmë në Prizren dhe flasim për festivalin e teatrit në ambient të hapur që është duke mbajtur atje, por përveç shfaqjeve ka sigurisht punëtorie dhe aktivitete të tjera që kanë të bëjnë me festivalin dhe kanë të bëjnë me teatrin. Ajo që po e shohim në bazë të asaj që po na thotë edhe Rozi dhe në bazë të pamjeve që po na vijnë nga atje është që ka një interesim duket shumë të madh për shfaqjet edhe gjithçka që ndodh rreth festivalit. Hajde shohim se cili do të jetë programi i sonëm, ma ka nis gjithçka më duket Prizreni është pak më i vëndshëm. Edhe na tregon po. Nuk nis programin herët. Programi i mëngjesit Prizren nis në 9 duket. Më duket po. Edhe Rozi na tregon çush është sot koha. Apo frynera dhe atje po më duket, a? Mirëmëngjesi. Shumë, temperaturat kanë rras sot edhe është një frym që nuk po lën rahat, sidomos ne që i kemi flokët të zgjidhura. E vërtet. Njëjtën po e përjetojmë edhe ne Rozi këtu. Për ne shumë mirë sepse dje ishte shumë nxehtë dhe ishte vërtet gati e papërballueshme. Përndryshe Prizren Festi për dallim prej ditëve tjera fillon shumë herët, domethënë workshopet nisin prej orës 9 në orën 9:30 deri në 10, ndërkaq sot si pjesë e programit plotësues do të jetë edhe konferenca e parë e cila mbahet në kuadër të Prizren Festit. Po do të ketë edhe shfaqje gjatë mbrëmjes, domethënë, është shfaqja nga Kosova dhe pastaj për të vazhduar me shfaqjen nga Maqedonia e Veriut. Po ditës së sotme, të e ditë që programi i mëngjesit ka bërë një rrugtim bashkë me Prizren Festin edhe jemi munduar që parashikuesit të ofrojmë një copës të asaj që po e përjetojmë ne gjatë këtij edicioni të dytë të festivalit ndërkombëtar të teatrit në ambient të hapur Prizren Fest. Jemi munduar që të sjellim atmosferën dhe që ndoshta të joheshim pak që gjithë ata që dëshirojnë të jenë pjesë e shfaqjeve, e punëtorive, e konferencave, të vinë në Prizren dhe të kalojnë një javë vërtet të bukur sepse përveç pjesëmarrësve ka edhe artistë të mëdhenj, mysafirë që përqendrojnë këtu. Sot i kemi vendosur t'i kushtojmë rëndësi njërit nga workshopet i cili mbahet në kuadër të programit plotësues të Prizren Festit në këtë edicion, është High Tech Tools, me një mysafir nga Slovakia, i cili është Tomas Danielis. Good morning and welcome. Good morning, thank you. Edhe Tomas Danielis është nga Slovakia dhe është një koreograf me një eksperiencë të jashtëzakonshme. Sigurisht që gjatë kësaj periudhe kohore me pjesëmarrësit e workshopit, Tomasin e ka përcjell edhe Erza Galani, Gjeladini, e cila është një koreografe, nëse mund ta quajmë re në Kosovë, po e jashtëzakonisht e mirë. Mirëmëngjes. You said that this is first time in Kosovo for you. Can you tell a little bit about your experience here during these days? Po e pyes se si ka qenë eksperjenca e tij gjatë këtyre ditëve në Kosovë, pasi që është hera parë që ka ardhur në Kosovë. Yes, it is first time in Kosovo, but not the first time in Balkan, and it's just I'm experiencing different flavors of the Balkan country. That's the very first thing, and it's a very lively experience. It's a lot of colors, a lot of noises, a lot of music, and also very intense. It's a festival time, so it's also a very intense program. Po tregon që ka qenë në Ballkan, mirë, po në Kosovë kjo është hera e parë që ka ardhur dhe po e përjeton një eksperiencë shumë të mirë me shije të ndryshme, po thotë shumë ngjyra, shumë zhurmë. Sigurisht që është pjesë java e festivalit dhe se s'ka se si të mos jetë zhurmshme kjo javë në Prizren, po ne që jetojmë këtu e dim që gjatë gjithë kohës në këtë periudhë vitit është zhurmshëm Prizreni. Can you tell us about a little bit about high tech? What did you work these days with girls and what is in it on workshop? Okay, so High Tech 2 is a technique I originally developed like 13, 14 years ago. I need to translate. Okay. Okay. Again. So the High Tech Tools is a technique I developed around 13, 14 years ago. Yeah. E pyeta se çka përmban workshopi High Tech Tools që kanë mësuar gjatë këtyre ditëve vajzat cilat janë pjesë e këtij programi dhe thotë se është një teknikë e cila është krijuar pothuajse 30-40 vite më përpara. And essentially I devised it as a tool for my choreographic practice with a very simple underlying principle. Po thotë që është një mënyrë shumë e mirë e cila ka zhvilluar ndoshta edhe pjesën praktike të tij.
which is called liquid metrics, and it works in a way that the dancer identifies one core principle of moving, and basically according to the shape or according to the need, she or he bends that principle. So it doesn't change the principles, but he actually is able to mold everything together. Pra është një eksperiencë ku i ofron një valltar në këtë rast të ndrojë të formën, domethënë, nuk e di nëse po mund me arrit me. So it allows basically expansion of the movement language and a lot of variability movement language. It allows putting a lot of different things into one pot. Also in one choreography it allows a lot of range in terms of movement, while it doesn't lose its dramaturgical consistency from a physical standpoint. Po pra, edhe gjithashtu e jep një mundësi që ndoshta të zhvillohen edhe të rritet pjesa e gjuhës së trupit, dhe është një mundësi e mirë që jep një temë të rëndësishme përmes koreografisë. And with the ladies, with the girls, we just basically met each other. I introduced a little bit what I do, and I try to do various aspects of this work. It's very simple and straightforward. Po, dhe me vajzat thotë që është njoftuar këtë ditë dhe është munduar të tregojë se si është puna e tij, çfarë ka punuar, dhe janë munduar që të përjetojnë një eksperiencë, të bëjnë një praktik prej asaj që ka nga eksperienca Tomasi. Erza, flasim shqip. Edhe se Tomasi ka filluar me kuptu çka po flasim shqip. Now I understand Albanian, yes. Tregona pak më në detaje cilat kanë qenë teknikat, cilat janë përdorur gjatë këtij programi, gjatë këtij workshopi, dhe si e kanë prit vajzat. Spari faleminderit Prison Festit për këtë workshop edhe për që na ka sjell Tomasin këtu që e kemi misafir. Për neve ka qenë shumë diçka e mirë me ndodhë, dhe për këtë vajzat që kanë marrë pjesë. Tomasi ka spjegu, na i themi floor work, ka spjegu edhe që mu shumë ka lënë përshtypje edhe si koreografe, pjesën e anatomisë trupit edhe çish funksionon trupi. Vajza ju ka spjegu me detale pjesë të kurizit, pjesë të muskujve, se çish duhet me i bë, domethënë krejt ato lëvizje, tu e mendu trupin tënd mas pari, tu mos e lëndu trupin tënd, sepse është shumë e rëndësishme me i kuptu ka pjesa e trupit, domethënë një kërcimtare shumë e rëndësishme. Këtë sen e ka pas synim, sepse vajzat kanë qenë shumë të reja në këtë zhanër, se nuk kanë bërë më herët, po kanë pas shumë informacione, njëjtë edhe unë si koreografe kam mësuar shumë sene të reja, dhe për neve është shumë kënaqësi që e kemi këtu. A do thotë kjo që këto pjesë teknike të cilat i keni mësuar pi Tomasit tash tu e ke pas parasysh je një koreografe edhe shpesh shohim projektet e tua që janë vërtet, edhe pse kryesisht je fokusuar te tradicionalja, të përdorën? Po patjetër, unë si koreografe i kam pa dhe i kam studiu vetë dhe e disha, jam e informuar, mirë po për disa pjesë të anatomisë së trupit, nuk po them që e kemi lënë anash, mirë po Tomasi ka pas shumë informacion. Edhe gjatë gjithë kohës na ka spjeguar me skeletin e trupit njeriut, e na ka spjeguar, domethënë veç e veç se çysh funksionon, edhe për mua që ajo ka qenë shumë interesante edhe shumë mirë që në të ardhmen edhe unë muj me përdorni gjatë tillë, s'është që se kom mendu ose se kom ditë që muskulatura e trupit na nevojitet neve, mirë po mënyra se çysh e ka spjeguar dhe mënyra çysh ja u ka shtin tru vajzave, për mua ka qenë shumë mirë. Erza is explaining that you really explained the girls how to listen your body and to not hurt. Mm-hmm. I want to know if during your experience has something happened, any of your dancers was hurt, or is just a technical that you should know from the start, like if you choose to be a dancer. E pyeta që derisa Erza tregoi për pjesën e rëndësishme të trupit, se si duhet ta njohim trupin ton që të mos e lëndojmë gjatë lëvizjeve, e pyeta nëse kjo ka ndodhur gjatë eksperiencës së tij apo është thjesht një mënyrë që një valltar para se të hyjë punës së valltarit duhet ta mësoj. Well, the quick answer would be yes and yes. But I don't want a quick answer. So I will start with the second one. I think that every dancer and a performer should have a sufficient knowledge of
of the body in order to, first of all, preserve its own body, because when your body doesn't work, you can't really perform very well, or in very limited way. Në radhë parë, njerë tha që një përgjigje e shkurt është po, dhe sigurisht që unë nuk e pranova përgjigjen e shkurt. Dhe përgjigjja e dytë është që sigurisht që një valltar para se të fillojë kësaj pune duhet në radhë parë ta njoh trupin e tij, sepse po se njoh trupin e tij është e pamundur të absorbojë ato që në këtë rast natyra ose puna i ofron. And also another thing is that in order to perform well, and eventually if someone does a contemporary art, which is supposed to be somehow cutting edge or breaking the barriers, it's necessary to know what is possible and how that possible could be advanced or combined in order to create something which at least remotely resembles something new. Or, yeah. Po, sidomos duhet të kenë parasysh ta dëgjojnë trupin e tyre kur dikush merret me artin kontemporan, sepse duhet ta dish se si ti kombinosh ose deri se ku duhet shkosh që ti thyesh ato barriera. Because in a dance the primary language or the primary expression tool is the body. So in case the body is always set it in or preset it in a particular aesthetics, then it's going to be very difficult to somehow advance the thought with the old forms, which is dominating, or eventually it's going to always lead to somehow domination of a dance theater, which also will tend to be repetitive in its format and ideas. Po, sigurisht që përderisa ti nuk e njeh trupin tënd ose nuk je i gatshëm, nuk je i aft ta njohësh trupin tënd, kjo pjesa e dansit kontemporan është e limituar dhe pastaj kalon në një dans tjetër, në një vallëzim tjetër, pra siç është dans tjetër ose vallëzimi teatral, që pastaj shkon ndoshta duke u përsërit ose të mos jetë shumë interesante dhe të mos ja jep atë mundësinë tënde të mirë për me çu deri në fund mesazhin, sepse gjua e trupit është ajo që është primare në pjesën e vallëzimit. And so that is just from the artistic standpoint. Considering my personal history, I mean, I'm on the stage. I'm ending now my 27th season, and I never had really any serious injury. I had one mildly serious injury, which actually didn't resolve to any kind of operation or anything. But in the terms of longevity of a dancer and ability to move, you need to have a healthy body. And I also saw in my career a lot of fantastic dancers with a very short career span that was basically the source of it was misunderstanding of the anatomy and physiology. So from my point of view, it's a technical condition. Tregon që nga eksperienca personale nuk ka pas ndonjë lëndim shumë serioz i cili ka mund të përfundojë në një operacion. Sigurisht lëndimet e lehta patjetër që duhet ketë përderisa jenë lëvizje aq më tepër në artin kontemporan ata që kanë përcjellë ndonjëherë. Tregon që kjo është sezoni 27 që po e përfundon, pra është një eksperiencë e jashtëzakonshme që e kemi në Prizren Fest, por që ka ndodhur te kolegët e tij që ndoshta i kanë kesh kuptuar ose nuk kanë pas një uri të thella të mira për anatominë e trupit, edhe sigurisht që kjo i ka shkurtu karrierën, sigurisht se përderisa ke lëndime të tilla është shumë e rëndë për me qenë aktiv në dance. And it has also this one more aspect that if you look around now, we are coming in a time to the time of extreme physicality and extreme technicality. You now see commonly dancers which are 17, 18, 19, which are turning 10, 11, 12 pirouettes combined, and you need to have a very good knowledge, anatomical knowledge, in order to be able to compose technically all of these things. It just we came to the time that to be on the top is starting to bordering with the physical possibilities, and in order to get there, you simply need to know the anatomy, physiology quite well. Pra tregon që jemi duke jetuar në një periudhë ku pjesa artistike, teknike është duke u zhvilluar jashtëzakonisht shumë, edhe ka mënyra teknike ekstreme, të këtyre Erzën dhe me ka po përkthej mirë, mos po hupi. Po pikërisht për ata po të shikoj.
Pikërisht për ata. Janë teknika të avancuara shumë, domethënë ekstreme, sepse i shohim edhe përmes valve të televizionit që ka vërtet si thon ana ekstremista, por për të mund të arrit që vërtet krijosh veten aspektin artistik duhet ta njohësh anatominë të trupit edhe të jesh në gjendje të mirë fizike duke pas parasysh konkurrencën e re e cila në çdo ditë më tepër vjen e rritet. Thank you for your time. Very welcome, very welcome. Une, para se me përmbyll krejt, e kam që tu na ka ardhur një vajzë e cila ka qenë pjesë e workshopit High Tools. E po shfrytëzoj rastin kështu mënyrë pa paralajmërim me pyet se si ka qenë eksperjenca, sepse Tomasi dihet që është një artist me eksperiencë, gjithashtu edhe Erza, është e jashtëzakonshme në punën që e bën, po neve na intereson me ditë qysh e kanë prit të rinjt artista që kanë qenë pjesë e këtij workshopi. Nëse mundesh më na u prezantu para publikut. Patjetër. Unë jam Albina Xhaferi, kam përfunduar shkollën e mesme të baletit dhe sapo mora vesh që po krijohet një workshop këtu në Prizren me koreografen Erza Galani, ashtu edhe profesoreshën time. Aq më tepër edhe me koreografin Tomas nga Slovakia, me një eksperiencë dhe një teknikë të jashtëzakonshme. Menjëherë nuk hezitova dhe erdha që të marrë një uri më shumë rreth zhanrit kontemporan, që nuk më ka raqë shumë me pas një uri në këtë zhanër dhe më ka pëlqyer shumë se si na ka spjegu edhe për pjesë të trupit që mos mu lëndu, se si mi bo lëvizjet edhe që përmes lëvizjeve të lirshme mi transmetu edhe të tjerë të gjendjen emocionale. Besoj që kjo është një mënyrë e mirë që ju keni përfituar për këtij workshopi, në aspektin artistik po flasim. Po shumë. Ka qenë edhe shpresoj që ka me pas çdo vit më shumë edhe koreograf nga vendet e tjera pse jo, që me pas një uri më shumë kërcimtarët tanë edhe me vazhdu me bëm me kry, po. Patjetër. Shumë, edhe që të futa kështu pa paralajmërim. Faleminderit për juve, kënaqësia është e imja. Pra kjo ishte për natën e 5 të Prizren Festit, sigurisht do të ketë ngjarje e shfaqje të shumta deri me datën 28 korrik, që i bie të jetë e premte, kur do të jetë edhe përmbyllja e edicionit të dytë të Festivalit Ndërkombëtar të Teatrit në ambient të hapur Prizren Fest. Ju ftoj që të vini gjithë. Rozi, faleminderit shumë. Faleminderit shumë për to informacione që sot për ne dhe për shikuesit, për to intervista që sollet edhe për programin e sotëm që do të jetë atje. Mirë shumë, falenderoj për paraqitjet e përditshme në programin e mëngjesit.